Qeveria shqiptare mbetet e gatshme dhe do të ndërmarrë çdo hap të nevojshëm për të përballuar fenomenin e trafikimit të personave. Ministria e Brendshme aktualisht kryeson fushatën antitrafik duke bërë bashkë aktorët në aktivitete sensibilizuese për të nxjerrë në pa dimensionin njerëzor dhe edukues. Ministri i Brendshëm Taulant Balla foli më konkretisht gjatë një tryeze konsultative për planin e veprimit për luftën kundër trafikimit të personave për vitin 2024-2025. Fatkesisht, trafikimi e personave është një krim I ditëve moderne që nuk duket se po një kufinj, mosh apo gjini, dhe prek në të shumë të në rasteve ata që janë më të pambrojturit, duke shfrytzuar pikëspari shpresat dhe ëndrat e tyre dhe duke I kthyer nga njerëz me shpresa dhe me ëndra në viktima të mizorisë së pa imagjinueshme. Ky krim minon jo vetëm parimet themelore të njerëzimit, sepse në fund fundit viktimave u grabitet dinjiteti dhe liria e tyre. Gjatë prezantimit të objektivave të strategjisë kombëtare kundër krimit të organizuar, Balla nënvizoi uljen e kërcënimit dhe ndikimit të krimit të organizuar dhe krimeve të rënda nëpërmjet goditjes së trafiqeve të palishme. Parandalimi dhe ndërgjegjësimi po ashtu janë elementë të cilët duhet të ecin të sinkronizuar me këtë aksion të përbashkët. Më vjen mirë që tashmë për më shumë se një dekade Ministria e Brendshme e kryeson këtë fushat ndërkombëtare antitrafik duke bërë bashkë të gjithë aktorët në aktivitete sensibilizuese në të gjithë Shqipërinë, duke nxjerrë në pa dimensionin njerëzor dhe edukues të institucionit sa më pranë komunitetit. Unë bëj pjesë në ata që mendoj që kjo qasje nuk duhet të jetë sporadik, por duhet të jetë sistematik, në mënyrë të përditshme. Balla theksoi në fund se duhet që institucionet publike në nivel qendror dhe vendor, organizatat ndërkombëtare, shoqëria civile, organet e drejtësisë, akademia dhe çdo qytetar të bashkëpunojnë në një front për të përgjigjur në kohë çdo viktime trafikimi.